Zoti Berisha, Yuxhin Mustafa Raja, BC. Në këto 24 orë, ku sigurisht lajmi kryesor lidhet me sërisht refuzimin e Bashkimit Evropian për t'i dhënë Shqipërisë vendin e statusin e vendit kandidat, vëmendja është zhvendosur tek një përplasje midis kryeministrit Rama dhe përfaqësuesve të diplomacisë bullgare. Dhe sot ka pasur replika, ndërkohë që kryeministri i ka deklaruar se për aq kohë sa Bullgaria nuk do ta heqë veton ndaj Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, ai do të vijojë ta sulmojë Bullgarinë. Ju e theksuat edhe gjatë fjalës tuaj, a cënon kjo, le të themi, marrëdhëniet me Bullgarinë dhe për më tepër, Bashkimi Evropian mund të qëndrojë indiferent përballë kësaj situate? Edi Rama me gjuhën ordinerit ndaj pengmarrëses Bullgarisë sipas tij dhe të marrurve peng 27 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian sipas tij dëshmon qartë se agjende e ti nuk është Bashkimi Evropian dhe integrimin Bashkimin Evropian, por absolutisht agjende e ti është Balkani Putinit dhe alianca trilaterale me padronin e ti Aleksandr Vučić. Nuk ka asnjë shpjegim tjetër. Edi Rama nuk don Balkanin e Berlinit apo të Brukselit. Ate nuk e don as Lavrovi, sepse ai Balkan bazohet në kritere. Dhe ato kritere nuk kanë asnjë qëllim tjetër, vetëm t'i bëjnë qytetarët e këtyre vendeve më të sigurt, më të lirë, më të begat. Ky janë. I merrni, lexoni, rilexoni dhe në mënyrë absolute në kriteret e përcaktuara për Bashkimin Evropian nuk gjeni asnjë qëllim tjetër përveç interesave themelore të qytetarëve të këtyre vendeve. Edhe njëherë e denoj me forcën më të madhe fyrje që ja i bërë një vendimik Bullgarisë. E them këtu me bindje më të thellë se është Bullgaria është një mik i çmuar dhe ka dëshmuar veten në të gjithë që nga përmbysja Zhivkovit nga prezidenti Zhelev e gjerë sot, mbreti Simeon, me radhë të gjitha qeverit dhe institucionet e këti vendimik. Por, mos harroni se, po kaq a i ka fyrë vendet antare të Bashkimit Evropian të cilat i ka shpallur peng të Bullgarisë, të marra peng dhe shprej ke qardje, ku tha. Ke ndjej ke qardje, tha, për Bashkimin Evropian. Që në fund fundit po ta zhveshish, nuk del gjë tjetër, vetëm një Spartak në gjelë me rjedhur se ai. Ersina Skënderi nga Dy Sjenen.